Tu po të fjallë për dy personalitete të cilat kanë shpëtu popullin e sotshëm të Sanxhakut nga një gjenocid i përgatitur shumë mirë nga forcat çetnike. Përderisa që Blyta ka jetu dhe ka vepru në pazarin e ri dhe ka organizu mbrojtjen e pazarit të ri nga çetnikët, në dimi ka shku arqif Shaban Pollushta me 3200 luftëtarë dhe fal këti kësaj ndihme dhe përkrahje nga Kosova, por edhe nga treva tjera, edhe treva të banuara me shqiptarë nga Rozhaja dhe Peshteri, kanë arrit tri beteje, tri sulme çetnike të zbrapsin. Dhe fal kësaj lufte mbrojtëse të që ka organizu Aqil Dyta, e që me gratë ushtarëve ka qenë kapiten, por fal ndihmës së vullnetarëve, po patencoj, në krye me Shaban Pollushtën, por edhe me shumë komandantë të tjerë, si kurse Molla Zej Gjërdyna, në mandej boletinet e të tjerë, ka në rrinë që sot ajo popullat të frimoj, ashtu që shka frimu edhe para luftës e dytë botërore. Para jush gjithë ndodhën shumë fotografi që të dëshmojnë kaluarën e kësaj treve, këto është familja Dytaj, në gruan, i cili vitin 1925 është përshkatuar si traktar i shtetit bashkëpunëtorë Gjerman, shka stop dhe i kërgjën e tërtetën, por vetëm për një luft mbrojtëse për rezistencë, por ja që kështu ka qenë koha e komunizmit. Këtu e shihen forcat shqiptare nga Kosova që kanë arrit në Sanxhak, këtu mobilizimi, këtu Shaban Pollushtën shihet me djalin e tij në front, këtu shihen tre pjesëtarë të policisë, ashtu e kanë qenë popullore, vullnetare, e që mjesën e të nështë një kamer, që është rast të gjejë rallë, që në këto aralat jetë edhe femra, që një që të është popullore, asë gjësë ka të bëjë me njërë organizim shtetërora apo diçka, këtu është Blyta me babajnë e ti si kadet të shtetërisë në Perandorisë Osmane. Dësa këtu janë shumë dy personalitetet të veçanta të Sanxhakut, të kohës mes dy luftëve botërore, temi, Lëvizjen Kaçakut të Kosovës, është Jusuf Nehonja dhe Drej Sallkut, familjet e të cilëve ndodhën në Fir, këta kanë ikë nga, për të shpëtuar kokën nga Sanxhaku, kanë orë në Shqipëri, këtu i në rojnë nga forca policore së në Shqipëri. Familjet të tyre vazhdojnë të jetojnë në Fir, ne i kemi kontaktu, vizitojmë, komunikojmë me ta. Këtu është Rozhaja e Anibasit, këtu është një personalitet, Dervish Mitrovica, i lindur në pazarin e ri, në fëndën është Sanxhaki, në kështë Kosovar, është pjestar, është pjesmas i kuvendit të Vlorës, në shkohë si pavërësis, me bitit ti. Kjo fotografi i thetë shumë, një qele shponus, për të cilin mund me fjot me pojnë ditë të tëra, në akuzën e Aqil Blytës flitë për se Gjoja ka bë asimilimin e bosnjakëve në Shqiptarë dhe i ka dytru me vajtë plisat me dhunë. Qesharakja është atë shumë sa të gjëtë letë kjo fotografi. Kjo fotografi është e para luftës e dytë botërore dhe të gjitha donët arkivore flasën se kanë qenë 6 qelesh punus vitin 1989. Zëra ti, kujt i kanë qita darë? Përveç që popullë të veqin e netuar. Lure popullore, lure filxonave, të shkur janë pazarë një lupolle, Sienica, gjithë qka. Në kemë një autarët. Në kemë një autarët, a dhe pojnë për umën. Që jam e umën? Kë, me shkëm në harëgarë të së duhë, në ndemë si një ndër autarët në të shuar të epokës, burri që kanë njohët jema pak se të këtë një vazhë e Shqipë, kur kanë dashtë me përkëthyë kongën e ti në angazhoa bashnjake dhe gjonë ngezë, kanë darë të tërmime të gjonë Shqipe që nuk i kanë marrë vesh parë pak o tërgu kështë që ka të më thonë të fjallë. Këtu e dimë nështë që këtë ka qenë Shqiptari, në Kipre dhe Shqiptari, që për atë kohë ka qenë në me Shqiptarën në betit, i fundit. Njeri i fundit që ka ditë
ka shumë shumë vargje. Këtu kemi një ato të tjerë, ndërsa këtu kemi një gjyç popullor, ku sot ka nevoj populli shqiptar me pasë mirata që ka një shpionaj dhe idiotizma, dhe popullit dhe kombit, këtu dhe më thonë ka marrë dëshkim në ata që ka posizionisht. Dhe më thonë ka qenë qeveria shqiptar atyre. Më së rajtë. Ja, shikon një se si shkohet në për shkolla. Shkolla fillore Skënderbeu Mitrovic, dhe shkolla tjera si Mitrovica është e Kakun dhe Sanxhakun. Dhe këtu ishin të gjithë sa i kemi bulletar të shkuën fronte. Për këtë burë, për Gjemal Komisën, kam shkuën një studim. Ky ka vdek në afërsitë të Beranës, në një front me Çetnikët. Dërsa djemit, Vuthian, e kanë bajt në shpinë prej atyutën dhe kanë shkuën e kamarus Berlini. Në më thonë, bëhet fjallë për një transport në be 22 orë. Në Greqi e kanë shkuën, Konisë? E kanë shkuën, Vikë. Do të të qka, për ishmi të plisi, sepse plisi është pas flamurit simboli ma i rëndësishëm kontarë. Unë të shemi, në këtë vrapishi e Tito edhe Stalini, shkolla pas luftës 2 batrove, në mënë 25-28. Mësusi me plis. Mësusi me plis, në bënë mësim vajzave të mbuluara, mësim shkrim ledzim. E tash, qka mund të flasmi atë? Për qëpar bësht një akizimi apo... Flet vetë foto jo. Ja shiko, pazari ri, pazari ri. Kjo ka sen Shqipëria, e gjithë Shqiptarëve, ku ka jetur Shqiptarët në një shtetë që një kompë. Pra, sa qatë, në i pazar, shkolla fillore, pra dhe i frashi, në i frashi, në i frashi, pa, me vitin 1922. Kjo është ma bukra, në emri shkollës në i frashi. Pa, po është me bukra që e këtu mësu si Shqiptarë. Jo. Tu, e që edhe në Zanzi, shikoj tash uniformë në Zanzi. Kur që zhjetë, po janë të zhjetë në pjesat barë. Kur që zhjetë? Pjesat e barë, shumë dalusë, shumë e... Kjo është kushëriri im që ishte në kohë në luftës, kërë bashkjak i komunës e pazarët. Kjo u ekzekutua se bashku me Arshiv Lytën për një ditë, pra me 21 janarë, 25-ën, i ekzekutua dhe plumë. Bashkuar të jatimet, ja? Po. Sa e mëri bukër, me tretë, ja? Shati pesnim. Afer Zhajës. Jo, po, sa emri i burë? I vetë një emri një kam jetë se mos shqiptarë që s'ka. E ka emri në dësot, apo e ka nejë? Pa, ja, ja, një s'ku mujtë me. Unë nuk një kërëzru besni komisë nuk u bërë. Jemi të sinqerës, nuk e shkoj me edhe besni. Toponimet, toponimet. Bjerë, patronimet, në Sanxhakë, janë ma shqiptarë se sa në Kosovë. Po, po. Këtë përgjësipër, ta? A ty nuk dhe? A ty nuk dhe? Mojnë fushët për drina të fetën që. Ose ato skandit me drevë. Pas sigurisht se skandit. Skandit me drevë ato. Se të diçka të... Edhe kanë gjerë po ashtë. Pa ndesë shumë për me. Edhe Adidas i ka gjerë aty i pa fyshë. Ma vite për të ashtë.